Luajnë me letra, me domino me letra. Mirë më ngjesh, si po ju shkon loja? Nazil. Pse nuk pranon të shkoshtem? Çfarë ka të keqe? Unë kam fëmijët e mi. Po për shumë unë qofse... Ti e gotë e ime. Unë dakord me ty jam, unë thjesht po të pyes për mendimin tënd. Po mendimin pse të shkon nazil? Nuk kam kalamajt. O turpi botës më shkon. Unë qofse kalamajt janë jashtë për shumë dhe nuk të mbajnë. Jashtë i kam dhënë. Po mbajnë mu. Po jo të të mbajnë nga ana ekonomike. Ore. Fizikisht. Fizikisht. Ti tani për shumë po luan me letra. Shiko, e ka... Në një moment nuk do luan. O, bie babs. Pa. E kam dorë a i modhi. A di kush është? E di. Po e dite, po e dite, halal qoftë. U them në momentin që nuk do kesh më fuqi. Në atë moment si do e zgjidhesh. Fëmijët i ke jashtë? Pa i modhi e di. Do vinë këtë mëjtë, pa. U zgjidhjo. Kur mos kesh më mundësi. O, goce. Do vinë këtë mëjtë ga jashtë? Kërkot pa mundërën ti. Mos artë aja. Mos artë kur. Mos artë kur. Faleminderit. Sa më largë. Mos artë kur.